Kala është e tëra mbi një shpatë gëlqeror dhe i përzier edhe me shtufë argjilor. Dhe bazamendin e ka në disa vende ka patur lëvizje. Ka lëvizje të mureve dhe kalas, ka lëvizje edhe të shkëmbijve që janë mbështetur në të. Kështu që u detyruam në bazë të projektit që është hartuar, te paketa e parë që është paketa geologjike, si më thënë, janë këto katër pikat kuriosore. U bësh bërë tashi më vendosja e ankerave, vendosja e rjetave, kapja qepja e shkëmbijve, se kemi ka patur shkëmbij të çarqë për bënë rrezik. Dhe këto janë bërë është janë bërë punët përgatitore mbrojtje me barjera për kalimin e njerëzve, bllokimin e rrugëve në mënyrë të lajmëruar e kështu me radhë. Kjo është ana e jashtme e Kalas. Në anën e brendshme kemi disa që është paketa e dytë ka ndërhyrje në hidroizolimin e qatisë të burgut, e soletës të burgut dhe të muzeut, sepse dhe ato kanë patur janë amortizuar, kanë rreth 14 vjeta, 15 vjet janë bërë. Njëkohësisht kemi ndërhyrje në zonat arkeologjike, të cilat janë site arkeologjike që deri më tani nuk janë zbulur, dhe ato punohet sipas kushteve të arkeologjisë. Kemi ndërhyrje në harqet, kemi ndërhyrje për sa i përket përsëri këtu te burgu që mbrapa shpinës tonë është burgu i quhet burgu i Koto Hoxhit dhe aty te soleta edhe pikojnë, kështu që duke qenë sepse duke qenë lagështia prezente në këto harqe, në këto mure, ka dhe zhvillim të mishqeve, të likeneve, gjërave të tjera të ndryshme, domthonë të bimësisë, të cilat e bëjnë kalan e denigrojnë. Njëkohësisht edhe për shkak të moshës të lartë llaçeve, llaçet e kanë humbur tashmë vetin lisë. Kështu që dhe këto ndërhyrje do bëhen me llaçe të përshtatur me llaçet e vjetra që janë me gëlqere në HL edhe me llaçe me gëlqere jo me qiment, qimento nuk do jetë evidente dhe në ato vende ku ka patur shenja të vendosjes të në harqet, ku vendosur ku ka patur llaç qimento dhe ato do iken dhe do ribëhen prapë. Do ribëhen. Rrezikonte sepse dhe një pjesë e murit tu që i themin e kulla A në pjesën lindore dhe ajo është mur është çar në dy faqet e mureve dhe atje nuk kanë filluar akoma ndërhyrjen dhe atje do ndërhyjet me metodat klasike po me mjete të ti përshtatën kohës të vjetër me fjalë. Por kalaja është e gjitha që duhet të konservohet ose të konsolidohen. Kreu i mureve të gjithë kështjellës është në ndikimin e agjentëve atmosferik. Lagështia është evidente nga të gjitha anët dhe kjo vërtet do, po kjo do bën faza faza. Tashin janë kapur më kryesoret, më emergjentet, më vonë, po patjetër ato do janë gjithmonë në evidento zgjith e kështu do bëhet.